se propozimi vjen zyrtarisht pra nga ana e kryetarit grupit parlamentar zoti Enkeleida Libea, po ndoshta edhe përmes të mandatuarve si negociator me grupin e zotit Berisha. A nuk mendoni se do të ishte ky një hap për ta bashkuar Partinë Demokratike të paktën në këto zgjedhje apo e shini të pamundur? Me retorikën që kam dëgjuar këto ditë, personalisht mendoj është të vështirë me këtë lloj retorike e cila nga njëra anë është akoma më ashpër, akoma më radikale dhe nga ana tjetër le të themi pjesa që ndihet paksa triumfatore në pas vendimit gjykatës është më tolerante, nuk shoh sinqerisht nuk shoh ndonjë hap konkret pozitiv ndrejtim të kësaj. Por i vlerësoj shumë kolegët e mi deputet që sikurse unë edhe bashkë me gjithë kolegët e tjerë kemi bërë vazhdimisht thirrje për bashkim. Ajo çfarë na duhet janë thjesht hapa konkret, secili të bëj çto mundet të lëshojë nga vetja dhe kjo vetëm nëse kjo do t'i shërbej Partisë Demokratike, secili mund të sakrifikojë le të themi diçka nga vetja e tij.